Motiv. Pa e kejta motiv që o konë, thuje u shterë, për arsye se ka kërkush nuk na garanton që nuk ka zgjedhje apet, mos po. Qa nëse shembull i merr apet kurti 50, 60, 40, 30, 100, nuk ndoshta i merr. Ky apet do të 80% mor, ky apet vend vend zgjedhje sën. Si thot deputetët vetë mos e votoni ja 10% e ikë sa, ky do të mojt statë veç në krizë. Po tash sa janë të motivuar është problematike, me thonë për arsye se në fakt është edhe për prova thana edhe në mësimore ka herë me prova si minuta pak më relax, që mas ne i kalojnë minuta goxha interesant. Bujna edhe me profesora kësaj si Në fakultet. Po tash do krejtë na studenta tash ti në kur jena në për kofe, nuk kemi as çka me fol, mo, na nuk na duken interesant se në tjera. Sa që u Ju keni me fol veç për 100 euro, që keni me marrë. Po, të shohim nëse ka zgjidhje e morë, nëse s'ka. Qeveria. Si merr. Po, për shembull, u bu. Tash edhe rroga 13 tash kam një dhënë Pritë, pritë, Ora puna s'ki çfarë fol tjetër sen. Nuk intereson më kur tjetër sen. Kryesisht dominon politika dhe te studentët. Si jo, sidomos në gjendja mashkullore gjithsesi të na rrit, po edhe të fanat e komponi interesant. Pse po e bën këtë dallim? Po, kum dyshu që të famë nuk është këgja provë për kjo, po edhe atje u rrit interesimi. Po të famë është një dallim që ato janë këgja shumë e bini thuje 70%, ndoshta të jam është e kundërta këtë. Po tash nuk e di ç'po më marrë 50. A the që 70% ka shkojnë? Femra shkojnë ka e majta. Ka Albini. Po. Po, as. Po. Matje kështu, dhe me ta marrë mendja. 70% e kolegeve të Erionit ka Albini. Po, shtu po Unë mendoj që populli... Interesant, si matje. Unë mendoj.